Analisti politik Shëmsia Shari ka thënë se sot në takimin e kryenit negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel nuk pritet të gjendet ndonjë zgjedhje për çështjen e dinarit. Pas kadimit të periudhës kalimtare të Bankës Qendrore të Kosovës, e cila përcakton euron si valutën e vetme për transaksionet në Kosovë. Kjo sipas tij duke pasur parasysh pozicionin e dy vendeve tani e së kohë për këtë çështje. E Shari ka thënë se problemi më i madh për të arritur një marrëveshje për këtë çështje tani e bën dhe procesi ku Kosova gati zyrtarisht po hyn në fazën e fushatës parazgjedhore. Takimi nuk mendoj se do të sjellë asnjë risi, do të kemi një pozicion tashmë të ditur të të dyja palëve, se cila do të mbajë pozicionin e vet dhe tani çka e bën problemi më të madh është që Kosova gati zyrtarisht vetë po hyn në fazën e fushatës parazgjedhore. Kemi parë disa indikacione që po shkojnë drejt zgjedhjeve dhe kjo e bën më të vështirë arritjen e një marrëveshje, ka thënë ai. Eshari ka thënë se pavarësisht që Kosova në aspektin ligjor ka obligim të zbatojë ligjet e veta, në këtë rast përdorimin e euros si valutë vetme, por që sipas tij duke pasur parasysh reagimet e ndërkombëtarëve për këtë çështje, vendi është futur në inkurt me vendimet për dinarin.